Protesta e sotme është vetëm si rikujtim për politikanët, mos të presin të vënohen punët për ne të veprojnë, ashtu siç i kanë marrë detyrimet para popullatës dhe e kanë marrë votën për t'i përfaqësu, prandaj ju thom që të kryin detyren dhe obligimet që i kanë. Vdekja e Ilit na përkujton se sa njerëz janë në hall dhe presin një drejtësi, jo mëshirë, por drejtësi, por këtu nuk po e gjojmë, prandaj organizatori sot ka marrë vendim që të drejtohet organeve të bashkimit evropian edhe të përcjell mesazhin se si duhet të veprohen dhe mos neglizhohen kërkesat e protestuesve, por të zbatohen të njëjtat sepse ato e kanë si obligim dhe duhet të vejnë kushte organeve të Macedonisë që drejtësia të vijë në vendin e vetë. Unë besoj se organizatori do t'i shpalos para ambasadës së Bashkimit Evropian. A besoni se do zbart në rastet e montuara? Po ndoshta ndonjëherë, por sigurisht jo me ato të cilët janë të përlyer dhe heshtin rastet dhe kur të bëhet vonë atëherë thot më duket se shkoj para kohe. Sa është limiti për të prit një zbardhje, një drejtësie me dekada të tëra? Jo, nuk duhet të bëhet kështu, por duhet të veprohet. E keni parasysh se sa Macedonas u liruan, e dhatë nga ku lirohen. Dhe me thonë, nga paraburgimi shtëpjak, de facto ato asë që kanë qenë të paraburgosur, por ne ta dinë se shqiptarët janë të paraburgosur në kushte mizere dhe shumë të këqia, dhe asë një shqiptar nuk u lirua apo nuk u trajtua në mënyrë humane, siç edhe ligji e parashë, por të gjithë ishin ato Macedon të kohës së fundit u lirua ki, u liruaj, asnjë nga ato nuk ishte shqiptar, por të gjithë ishin Macedonas, të cilët paraprakisht apo më herët i kishin vjedh paret e popullatës dhe tani deponojnë garancione të mëdha, të cilat shqiptarët nuk i kanë për fat të keq dhe nuk mund të lirohen ashtu si duhet të jenë. Pra, detyrë e politikanëve është t'i përfaqësojnë popullin dhe t'i zbatojnë detyrat e tyre.